Nuk është vetëm monologu i qytetit tim Memaliajt. Janë shumë qytete si Memaliaj, janë qytete që në thonjza po vdesin. Sepse realisht nuk mendon njeri për njerëzit e varfër, për njerëzit e pashpresë. Sepse gjithmonë bëhen seminare, bëhen takime të jashtëzakonshme ku mblidhen gjithë të pasurit dhe flasin se si ta luftojnë varfërinë. Pastaj në fund pasi flasin mirë, hanë, pinë, koktej, kënaqen dhe lënë datën e vitit tjetër ku do flasin po prapë për varfërinë, do ta shtrijnë prapë me të ngrënë, me të pirë edhe në një kështu mbrëmje me ballo në darkë, e imagjinohet, kurse të varfrit e shkretë përsëri vazhdojnë në çdo vit, gdhihen, ngrysen dhe gdhihen përsëri të varfër. Dhe unë nuk ju tregoj më shumë, por le të shikojmë një skenë nga ata të varfrit e zakonshëm që dikur i shikojmë nëpër kazan. Ju ftoj ta ndjekim së bashku. Qefshe plakë ti je çun kampion. Kazonat po kërkon. Për unë Azizi jo muj ku vjetër. Ja kom qef kazonat në vend qetër. Terere, të marrë ca gjona se vallai ku të fundit më kanë futur shu, më kalon nga brapa, të kontrolloj një herë se ka pasur reka. Murdita! O, qa njeri që më ke bo, qa njeri që më ke bo, pritjer, nga ekspozita Shqipëria sot, deri ke piramida më ke çu, rrëfsh, rrëfsh, kujt do me ja fut jere? Ku unë kam lind nëpër kazona, u bo i riu me ja fut vjetrit, ik në shti, ec, Mos ashtë një banane të prish me ngoj, e në të vdesësh për një orë. U zhduk! Pse re Rexhi, po ça ke që bën kështu? Si si bëjmë? Po unë të bëra dhe xhiro me kazona, pastaj. Pastaj ne jemi shokë, burrë pse bën kështu ti? Ku ka shyshnike plenat e re? S'ka shyshnike lekët paska ke plenat. Ik ere po të them tashi. Ec ik! Po, ashtu? Po pse kështu ti, po ne jemi shokë, burrë, prapë mua ti kështu më. Ik prapë po të them, se jam drejtori i ri i kazonave po të them. Më ka caktu bashkia po të them. Ça je ti, ça je ti, pse? Drejtori i ri jam. Ça ne bëni ke kazoni im? Ore se na nrive gjakun ore dreq, qyqyr kena 5 kile gjak do me na i nri. U zbardha në një qik nga fryka? Qyqe! Qyqe! Unë vetëm një herë të kom pa të bardhë në jetën tate ty! Ku jom zbardh na herë unë pse reti? Unë një herë që resh ke gropa gëlqeres, dola, thash se u zbardha. Jo më ishe i zi, kthe kokën nga gropa gëlqeres, ishte bo gropa gëlqeres si kapuçino gjigande. Kom pa një herë të bardhë unë në jetën tate. Kur më ke pa? Kur u bo eklipsi, u nxi çdo gjë, shifeshin vetëm dhëmbët e tua edhe ti. Kur u bo eklipsi, kur dielli u fsheh pas hënës bukur, Qamilo, të kom fiksim. Për zotin! Më duket se ke zbulu kazonat e bibliotekës kombëtare, që ke mësu me fol kështu, se s'ka mundësi! Bo se për mirë bo Qamilin. Pse? Se sot paradite e pash përkrahu me Beltildën. Opa, e hongre sumtilda. Qamilo, maje men, se prisja prej teje, ta paça borxh, s'ta harroj deri sa të vdes, paske qenë çun legen paske qenë. Maje men, kësaj radhe s'kom fiksim. Po që kere se këtë punë kere ne fiksu, që fiksu, çun legen Qamili, merru me çunat e kazonit, ç'do me çuna legen ati. Shumë mirë e ka, ta bo. Nëse ne na ka caktu bashkia me nejt këtu, që ke që bu kështu? Do me ma fut ti mu. Si do me ta fut ere? Rexhi vërtet e ke emrin Rexhi ti, po mos kujto se je Rexh Kapuri ti. Për zotin e re, na ka thënë Ram Kauri, t'i çojmë qeset e plenave te Ministria e Madhe. Pore. Për zotin. Kazonat i kena nda qysh kuri. Ky është kazoni im, kazoni i Xhozit. Se ndrrova mendje, Qamilo, Të kom prap fiksim. Në çmini kërë. Po mos bëj kështu ere se. Masanej vjen Xhozi që e kom fiksim. I që kë thonë Xhozi në vend dytë, me gjithë mene, Tozefina Jopalli, unë të kom fiksim ty, mas ne vje Qomilja ime. I kërë Për zotin, kazonat i ka zënë kriza botore, qefshë të gjithë. Se po kështu ere, po një mo LSI-ja PD-n, që është një ka jugu, një ka veriu, jo neve që jena dora neve. Ore, mos bo kështu. Dashkeni me ma fut, ë? Shpejt, shpejt më një mos të futem në kazon, Ore, hype se da çmeni dhe kjo, ore, ore, Çka ka me qetë? Ka dalë ere, se po na thy. Kape kepeli ere, kape kepeli, ho. Qyqja, qyqja. Edhe është ti pusht. Qyqja, qyqja. Që kere? Qyqja, që ka një tjetër më duket. Ku ka qetër aty ere, jo po mëson e spiun. Që ka qetër për zotin. Qyqja, qyqja. Që keni shpërda si voj lakra ju. Ku ke hongër njëherë voj me lakra timi, ti s'di ço voj o di ço lakra, po na tregon neve. Që ka celular. Bëjmë ti flesu të sqaroj njëherë të të sqaroj vetë. Fulir. E bene, bene, që ti viti si kalla kalla ti operati puta peshina rovera peshina kurkurite peshina Ure, ure. Fuli mirë ti. U të falë ty një puthje Ti më falë dashin Çiki doraj devi, si dishim. Aj ta pim një gut, raki me shoshnin. Pse s'du tjere çiki doraj devi? Kush je ti më, kush je? Ti kush jere se ti na ke mor. Ore, ku je ti tashi, ku je? Ne na ke kazona, po pse duhet me ta tregu ty irë? E, më... Ti ka zona ti ti më? Ti je të folëre? Që ti të folë? Po mylle pra se na harxove lekët, qa po kështu? Ëre! Ëre mylle! Mylle ti pari. Jo ëre mylle ti pari! Mylle, mylle, se vita myll unë. Mylle ti pari! Vita myll lali, më se vit mene ti. I që qik irë, i që qik këtë. Fol irë! Ja, po flas. Po ti unë i gjoke në këshuare se na harxove bateri dhe harxove. Fol ëre që këtu, kot ky. Që do të shi? Uh, Polici ti je? Po pra. që që? Ma je këte? Kom një ide fantastike! Në qifuni! Qa leprash me, se më që. Qa, qa ka je këtu, ke ki koshi këtu, qa ki... Që që? Që që? Ku ti fatur tire? Do police grur me më kontrollu. S'vjet turp. Qamilo, të ka fiksiftë. E, si janë këta dora këtyre dhe qenin e kam mësu me folshime, e. Kuqi, kuqi. Kujt i tu qenë ti? Se ta ha unë unë. Mirë të thotë ëre. I ka hum njeriu në USB këtu? Cili? Qa i të Bire bëjë? këtu atë, bire këtu atë shpi. Qa i të bëjë këtu? I qëre, po ri këtu, që do ti? Që do Që, që do? që, që, do? që, që, Që do re, i kërë vetë, të vine i polici zi, se Shqipëri ka vetëm policat bardhë, se në Amerikë policat zi, vine i zi për neve. Jeri është i shikot e vesh, kishim të drejti. Ka dhe polica zitu kene, kush ta? Po ato qirine për semafore, qa janë ato? Ku me ke kryqëzimi, pa të policat zi falso më nga marmita makinave, që për në tregoti. Qa i të bëjë këtu? I Qa, që po qa ri- i të bëjë këtu? Po ri, me që të bëjmë, ja. Qa i ke ato thejse? Që do me këto ti, që ishi këto? Qa i ke ato thejset? Ti që ka një rotë me rjau, si theset, thuhet thasët, gjinia shumës, për na tregoti. Me se di, për qefsha plakën këtë e kom bukën, ma ka bo plaka. Këto po i deshe meri plina jonë. E Ti ja... di unë, e di unë, do i qoni ke kryeministria juve ato Po plera. jore se tu punujnë na bashkia na ka caktu për zoti dy ditë. Po pra dy ditë, kanë kalu tre ditë, do të fusi kontroll aty men. Ku të kontrollosh ti? Ty! Ku të kontrollosh ti? Po! Ku të fus në burger për kontroll banese me dhunë? Po ne u kontrollo këti. Po ti qa i të bëti? Ure, u qa jam ure? E. Ure, që ka zora është bloku. E qa i të bë këtu? U qa të bë, ku qa të bë u të ure? Qa i të bë? S'kemi punë, s'na jep shteti punë, s'na jep fare, s'na jep shteti. Tash ke punë ti, e? Jore, mi jemi të të ka zora të shetë punën e për zotin. Shef shatë gjithë. E, Që keni socialist ju të dy, e? Jure, për zotin e i na jep që. Ti shiko, mos ty, mos ty. Po ti qa je ti? Me mu mos e kruj, se ky është kazoni Gjosit. Kazoni im është integru me drejtat plota nga komuniteti evropian, komuniteti Strasburgut. Faktori evropian e ka njohur kazonin tim dhe e ka futur në NATO. Shumë shpejt, po negociojmë dhe do e fusim në Evropë kazonin tim dhe do lëvizim në zonën Schengen pa viza do lëvizi kazoni im, që ja honksha zemnën Gjozit ja honksha. Huh! Bravo! Që? Sër fjalimi. Që? Që ke me shkollë të lartë? Jena më rregull Për bashkë. zoti s'do të thras po sum tilda, po tru tilda. Ku i mësove gjithë këto tjere? Tash mu më ka hum i radio se më ka udh gruaja. Ure, ja, kush të ka udhë? Më ka udh gruaja në plena. E që do të shi? Du radio s'është ime valla. Si e dashki radio tjere? Është radio ime valla. Po e deshi radion, i ndrojmë birë grunë, t'jep radion. Shumë mirë. Po deshere, si që pa gjo do del nga plina tune? Normale. A si ta sjellun gruan tash? Ja bëni. Që dure? Që që? Që që? Që? Që ky më rjau? Qysh ky më? Regji. Qysh ky më? Mos hap, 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 mos hap. I, se bo me ilere, pse hape, shtet kurv. I këtë tjere. Zotin.